ditën e parë në teren. Po, unë e shpërzoj rastin mi falendru gjithë ekipet, domthonjë që janë në teren që kanë qenë sot, po ka disa vite që jemi përgatitur për këtë ditë themi kështu, sepse projekti rrjetësimit është i tillë që nevojitet disa vite, është një kriter, një rekomandim ndërkombëtar që thotë 5 vite përpara filloni përgatitjet. Është shumë kompleks, sepse vetë natyra e rrjetësimit, domethënë nuk shkojnë njerëzit e Isusi, por Isusi shkon te secila ekonomi familjare. Në fakt shkon përveç ekonomi familjare te çdo objekt që është mbi tokë, më shumë se 3-4 metra katror duhet vizituar. Kësaj kur jashtojmë edhe pajisjet, teknologjinë, edhe trajnimet, edhe gjetjen e ekipeve nga ato zona zakonisht, nga ato regione, ka sfidat e veta. Sot dhe me thonë, zyrtarisht ka filluar rrisimi popullsisë, edhe dhe zgjatë dhe me 17 maj. Këto ditë, rrisusit nga përvoja vitit 2011, po vendet që kanë zhvilluar rrisimi kote fundit, vite fundit, dhe thonë, është e nevojshme 2-3 ditë e para, rrisusit të shkojnë në zonat e tyre, që i kanë definume, pa ato zonat nuk duken kështu me sy, njërë vizuale, nuk kanë ndonjë kufi, po në hartë duhet të identifikojnë, edhe që mos përzihen me kolekte, gjitha këto janë teknike, po është mëse nevojshme. Njëkohësisht, regjistrues këto ditë shpërndajnë fletë palosje, një letër informuese, një letër kontaktuese, që tregojnë, unë jam regjistruesi, do të jem këto ditë këtu, do të bëhet rrjetësim, sepse është një praktikë një e tillë. Domthonë këto ditë regjistrues, domthonë deri 3-4 ditë kanë më njoftuar me zonën me qarkun regjistrues. Tek janë ashme domthonë fillon ta marrin intervista me qytetarë. Pra është si një fazë para përgatitore, po thoni që të nisë ajo e vërteta? Po, sikur po themi juve, që qëjë me një zonë, Dardania, po nul pjanë, po nuk do të ta kalosh atë kufirin ku e ke ti, nuk është administrativ, nuk duke ti shko veç në hartë, katën e 5, themi, deri këtu ti e ke, katën e 6 e ka një resurs tjetër, duhet me definu qartë, dhe më thonë, e ka nevoj, dhe më thonë, mu adaptu me zonën që e ka. Edhe këto informacione që lijen të qytetarët janë mësët e nevojshme. Pra, informohen qytetarë që regjistruesi do tjetë këto ditë në këtë lagje dhe duhet tjetë dikush në shtëpi për të përgjigjur pyetësorve. Po, edhe lihet një letër kontaktuese regjistruesit me numër telefoni, sepse në ditët pasuese kur të fillon regjistrimi, jo gjithë që janë gjatë ditës në shtëpi, sepse dim na ditëve të punës sidomos, qytetarët mund të jenë tanë ditën në punë, dera shtëpisë banjes është mbyllë. Por Isusi e le një letër informuese që të regonë, kjo është numri i telefonit, e-mailin, në rast se ka nevoj me kontaktu në një ditë tjetër, apo gjatë vikendit. Se rrisimit dhe të zhvillot edhe gjatë ditëve të vikendit, e këna pa në 2011, edhe shtetet tjera, për shumë kanë vojnë një gabim që kanë pushu gjatë vikendit, ne këna marë mësim edhe në këta tjerë, që gjatë vikendit, nëse një persona, për një ekonomi familjarë, gjatë ditëve të punës, s'ke mujtë me kontaktu, gjatë vikendit, sigurisht do ta kontaktoj. Jashtë orarit, zyrtar, pas orës 16? Punohet deri në rënien e territ. Ne i kemi kështu. Gjatë dita. Po, me terr, po e mirë, mirë, se ky periudhë është i mirë. Sepse e di kur kanë qenë propozimet për të zhvilluar rrjetësimin në pikun e verës, që nuk rekomandohet, mos strikt edhe në pikun e dimrit. Sepse rrjetësuesit do të shkojnë në territore ndryshme, ka nevojë për logjistikë, për mbështetje edhe nganjëherë dimrat duhen me qenë të ashpër. Është koha optimale, do të thonë moti, klima, është shumë e përshtatshme, as nuk është nxehtë, as nuk është ftoft. Edhe lutë qytetarë, do të thonë, kur vinë regjistrues në banesë shtëpi, nëse kanë mundësi mi pranu mrena, sepse rrisimi bëhet me tablet, edhe pa ka vështërsi me nejtë në kam, në koridor aty, nëse nuk pranohet në shtëpi. Zgjatë shumë, 50 minuta diku ishte. Po, dhe një pita besoj që eksistan të qytetarë të këtë. Po, nuk e kemë, se jemi në teren gjdo mujtë, gjdo javë, jemi me anketa orientime, por nëse ka sfida, dhe me thonë që dikush nuk pranon në shtëpi banes, nuk është problem po të zbret me një ullë si dikun, sepse është mirë me pas një vend për shtachëm, që regjistru si kur zhvillon intervistën,